Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument. Pas votimit të së premtës për nevojën për ndryshimet të kushtetuese, tani më ka filluar faza e dytë që ka të bëjë me vërtetimin e propozim amendamenteve nga ana e qeverisë dhe kthimi sërishëm i tyre në Kuvendin Republikan. Kryeministri Zoran Zaev ka paralajmëruar se ky afat prej 15 ditësh nuk do të pritet, po që Kuvendit amendamentet do të propozohen ndoshta që nga fillimi i javës së ardhshme. Gjithnjë si pas Kryeministrit Zoran Zaev, periudha e përgatitjes së propozim amendamenteve do të jetë një proces inkluziv që nënkupton edhe përfshirjen e deputeteve të opozitës në përpilimin e tyre. Gjatë debatit për propozim amendamentet është e pa qartë se a do të diskutohet vetëm për 4 amendamentet që burojnë nga marrëveshja e Prespës, apo do të mund të përfshihen edhe amendamente tjera të cilat i ka paralajmëruar opozita shqiptare. Në këtë periudhë, kur u hap debati për ndryshimet e kushtetutës, partia më e madhe opozitare maqedonase, VMRO-DPMN, po shkon drejt një përçarje të brendshme të sigurt me përjashtimin e 8 deputeteve që i dhanë përkrahje nevojës për ndryshimet e kushtetutës dhe 4 anëtarëve të lartë të Komitetit Ekzekutiv të partisë. Për të gjitha këto dilema, në panelin e argumentit, sonte do të bashkëbisedojmë me të ftuarit e mi. Nën kryetarin e Kuvendit Republikan, Vesel Mehmeti, dhe profesorin universitar, Jusuf Zeneli. Musafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Po, në panelin e sontëm ishte i ftuar edhe profesori universitar Merced Biladhi, një herë është edhe këshilltar në kabinetin e kryeministit Zoran Zaev, por për shkaqe objektive ai nuk arriti në kohë në emision. Po, ne vazhdojmë me debatin. Zoti Veseli, ashtu siç ka paralajmëruar edhe kryeministri, ndoshta nuk do të pritet edhe ai afati kohor që është me kushtetut 15 ditësh për të arritur në kuvend verifikimi i propozim amendamenteve për ndryshimin e kushtetutës, dhe kjo si gjithnjë sipas kryeministrit pritet ndoshta edhe në fillim të javës së ardhshme që kuvendi më do t'i ketë këto amendamente. Jeni të përgatitur për të filluar debatin ashtu siç duat? Edhe një herë faleminderit për ftesën që të jem në emisionin tuaj. Ashtu siç theksuat edhe ju në hirjen e juaj, Kuvendi i Republikës së Maqedonisë përfundoi me fazën e parë që nënkupton hapjen e kushtetutës me 80 vota dhe me një konkluzion Kuvendi i Republikës së Maqedonisë i apërcolli propozuesit në rastin konkret qeverisë që në afat prej 15 ditëve të dorëzonte draft amendamentet apo projekt amendamentet siç theksohet edhe në rregulloren e kuvendit. Është saktë që kryeministri po gjithë institucionet tjera janë të interesuar që ky proces të përfundojë më shpejt që është e mundshme. Besoj që ju dhe opinioni në përgjithësi e dini mjaft mirë se rregulloria e kuvendit Republikës së Maqedonisë ka do afate që do duhet patjetër të respektohen ato afate. Dhe besoj se propozuesi në rastin konkret qeveria nuk do të shfrytëzojë maksimumin e 15 ditëve. Njëherë flitet që ka mundësi edhe ditën e premte, këtë të premte që të mund të vinë draft amendamentet apo projekt amendamentet, që sa më shpejt t'ju jepen deputetëve me qëllim që të fillon e afati prej 30 ditve. Do të thot, seanca e radhës për fazën e dit nuk mund të fillon e para 30 ditve. Do të thot, dhe duhet të shfrytëzohet maksimalisht kjo periud kohore, prandaj besoj dhe shpresoj që edhe propozuesi qeveria në rastin konkret nuk do të shfrytëzojë afatin prej 15 ditëve maksimumi me qëllim që të vijë më shpejt, që të fitohet në kohë, të shpërndahet deputetëve dhe prej atij momentit 30 ditë duhet kalone derisa të mbahet faza e ditë që nuk kupton debat për amendamentet. Kuvendi i Republikës së Maqedonisë është i përgatitur që të diskutone për projekt amendamentet. Dhe besoj se pikë së pari të duhet të kalojnë në Komisionin Kushtetues dhe më pas edhe në Komisionin për çështje juridike. Afatet dhe janë të theksuara në mënyrë taksative që dhe duhet 3 ditë të diskutohet për çdo amendament veç e veç në njënin komision, në tjetërin komision. Në rastin konkret, të supozojmë se do të kemi 4 amendamente, se ende nuk e dim sa amendamente do të kemi nga ana e propozuesit. Atëherë, nëse merret maksimumin, nuk kupton 4 herë 3, 12 ditë
dhe duhet kalojnë në një komision 12 ditë, duhet kalojnë në komisionin tjetër, do thotë 24 ditë. Gjithsesi është një proces i komplikuar, i gjatë. Profesor, kur hapet kushtetuta, zhëna e hapet për të ndryshuar, apo për të plotësuar, apo më thënë më shkurt për të përmirësuar. Është ky një proces i ndjeshëm? Do të ndërlidhja këtë fatos me fakti se në shpesh herë kur i numrojmë vetitë çdo kushtetutë si tërsi, themi se ndër të tjera çdo kushtetutë paraqet edhe një akt programor deklarativ krahas faktit që është akt më i lartë juridik që përcakton mënyrën e organizimit dhe funksionimit të sistemit juridik të rajtën e qeverisjes, mbi të gjitha ajo do të paraqitet edhe si një udhërofyes, si një akt programor që do të përcakton se si do të funksionon i tërë sistemi juridik i një vendi të caktuar. Por në këtë drejtim, në çdo moment, kur se cilë e kushtetut, por si kurse edhe rasti konkret tani me kushtetutën e Republikës Maqedonisë, kur ajo bie ndesh me zhvillimet shoqërore, zhvillimet brenda një sistemi juridik, sigurisht që paraqitet nevoja e intervenimit në të njëjtën. Ndryshe do themi, është një konstatim nga njëri prej uthezve të parë të Gjykatës Supreme të Shqipërisë, i cili do të konstaton se populli e bëri kushtetutën, populli mund ta zhbëjë atë. Ajo është krijesë e vullnetit të tyre dhe jeton vetëm nga vullneti i tyre, John Marshall. Tani pse ndërlidhim me këtë? Ky sistem juridik, kjo kushtetutë, këto ndryshime, këto iniciativa për progres i përkasin qytetarëve. Dhe pikrisht edhe atë që definoj përcaktoj edhe në kryetari kuvendit, pra krektor rjeda janë me vulletin e qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Dhe pikrisht ishe kërkesa më e madhe se kur që të kemi ndryshime qasje të cilet enkas kanë të bëjnë me ratifikimin apo fuqizimin dhe kryerin e gjitha veprimve të cilet kanë të bëjnë sidomos në këtë rast me kryerin e obligimeve që burën nga marveshja e Prespës për zgjidhjen apo përfundimin e kontestit shumë vjeçar të Republikës së Maqedonisë dhe Greqisë, dhe kjo ishte mëse e nevojshme, dhe mbi të gjitha duhet përgëzuar, themi, kjo premte që ishte, të themi, Golden Friday, që është një premte veçantë që shumica parlamentare prej ditë të tretave soli vendim për qasjen në ndryshimet kushtetuese, dhe ishte një hap, një nga hapat më progresiv dhe një nga vendimet më të rëndësishme po të marrim, do thotë, historinë e funksionimit të parlamentarizmit të Republikës së Maqedonisë, nga momenti kur ajo krijohet si shtet, që përmendet edhe asnjë apo kaçëko më për shembull presin tash projekt amendamente të qeverisë ku përmendet diku amendamenti ditë ndoshta tjetër pikërisht çështje që ka të bën me ndërhyrjen në preambul apo ndryshimet në preambul. Edhe nëse marrim prej asaj periudhe deri më tani, krahas faktit kur Maqedonia konstituohet si shtet në kuadër të Federatës Jugosllave, pavarësisht se sa nga kjo federat, ndryshimet kushtetuese të vitit 2001, mendoj se është një nga veprimet më kyçe dhe më të pjekura të cilat i mbështeti shumica parlamentare dhe deputet të caktuar të opozitës, ose themi më mirë kuvendi republikan, nga se për fat të mirë ky vendim tani mund themi që mban mbështetje do të thotë edhe të deputetëve të opozitës, se shumë i rëndësishëm është edhe fakti që kur një vendim mbështetin edhe partitë politike apo deputet të opozitës, dhe kjo është një pjekuri më e madhe apo themi e demokracisë. Pak do ta ndërlidhi edhe me faktin me atë që edhe filluam në që nisëm në fillim, do doja pak edhe një sqarim, se të fatos shpesh për shembull opinion këta ditë edhe ndoshta edhe në shtetet përreth krijohet një qasje se kushtetuta e Maqedonisë u ndryshua tërësisht, në fakt atë që prezantoi edhe profesori në kryetari kuvendit, tani është vetëm iniciativa për për ndryshimet kushtetuese, edhe do doja për pak minuta një përmbledhje, do thotë se kushtetuta e Republikës së Maqedonisë në një taksative përcakton mënyrën e ndryshimit të saj, pra procedurën e cila dallon nga mënyra e miratimit dhe ndryshimit të ligjve që i miraton Kuvendi Republikan. Të drejtën për propozim për qasje në ndryshime kushtetuese e kanë qeveria, presidenti i shtetit, së paku 30 deputet dhe mbi 150.000 qytetarë. Pas kësaj edhe ishte pra rasti konkret që qeveria Republikës së Maqedonisë propozoi qasje për ndryshimet kushtetuese. I njëjti propozim tani më u miratua
me shumicë prej 2/3 nga numri të rësishëm i deputetëve të kuvendit republikan për katësishme 80 vota, u sollën konkluzionit për përgatitjen e projekt amendamenteve nga anë e propozuesit tani konkretisht që është propozues qeveria, dhe tani jemi gjithë bashku në pritjen e dërgimit të projekt amendamenteve nga anë e qeverisë në kuvend, dhe që të hapen faza tjera që sigurisht do të ndërlidhen me pyetjet e juja, kur do të fillojnë edhe mandej shqirtimi debati publik dhe kështu me radhë. Patjetër. Zoti Vejsen, ashtu dhe si që thamë, u paralajmërua nga kryu i qeverisë se kjo do tjetë një proces inkluziv, ku do të përfshihen edhe deputetët e opozitës në përpilimin apo vërtetimin e draft të propozimit të ndryshimeve të amendamenteve. Çka nën kupton kjo? Mund ky numër i 4 amendamenteve të rritet? Apo ende është herë të flitet? Qeveria dhe në rastin konkret kryeministri si bartës apo udhëheqës i qeverisë ka theksuar disa herë që dëshiron një proces inkluziv, dhe besoj se ky proces inkluziv u arrit ditën e premte, për shkak se një pjesë e nevojshme e deputetëve të opozitës, në rastin konkret 8 deputet nga opozita maqedonase, po edhe deputet tjerë të opozitës shqiptare në rastin konkret që nuk janë pjesë përbërëse e koalicionit qeveritar, e kanë përkra këtë që u bë gjithsejt 80 vota. Kjo jep të drejt kryeministrit që të theksoj se është inkluziv, edhe shumica e deputetve të opozitës maqedonase kanë theksuar tani më publikisht se e kanë përkrah qasjen për hapjen e kushtetutës me të vetmin qëllim që të ketë debat dhe të shohim projekt amandamentet me qëllim që të mund edhe këta deputet apo opozita maqedonase të kiqet direkt në rastin konkret. Normalisht ato kanë drojet e vete për që i kanë theksuar disa herë edhe publikisht, që është normale që të jetë inkluziv. Do thotë me një fjalë, atë që e thotë kryeministri dhe qeveria, atë ka thonë edhe Kuvendi i Republikës Maqedonisë, dhe gati se të gjithë partitë politike që janë aktor qoftë në koalicionin qeveritar, qoftë jashtë, se do duhet pa tjetër të jetë inkluziv. Dhe besoj se vetëm me këtë qasje dhe të mund të sigurohen 2/3 e votave edhe në fazën e tretë, ku do duhet sërish të miratohen amendamentet apo të mbillet kushtetuta në rastin konkret, kështu që do duhet të jetë inkluziv prej fillimit deri në fund. Po, Zoti Veseli, kur them këtë procesin inkluziv, para se gjithash kam këtu ndërmend se nëse këta deputet të opozitës që i dhanë mbështetje qasjes për ndryshimet e kushtetutës gjatë debateve në komisione propozojnë ndonjë apo ndonjë ndryshim të propozim amendamentit, këtu sa do të jetë fleksibile qeveria dhe a mund kjo të paraqet ndonjë kushtesë për të pastruar ndonjë amendament apo ndonjë kushtesë për të përpiluar paksa më ndryshe propozim amendamentit? Afatet me rregullore janë të përcaktuar dhe nuk mund të shtihet asgjë në këtë drejtim. Në fazën e draft apo projekt amendamenteve, nuk ka të drejtë as kërkush të propozone as një draft amendament, kur dhe vinë propozim amendamentet më pas, pasi të përcaktohen draft amendamentet, më pas dhe jenë propozim amendamentet që do të vinë sërish nga propozuës nga qeveria. Pa e vetë faza e tretë, në diskutim publik? Jo, ende flasim për fazën e dytë. Dhe thot, faza e dytë konsistohet nga di moment. Një moment është i projekt amendamentit apo draft amendamentit që do duhet vinë nga qeveria, dhe të përcaktohen nga ana e kuvendit me 61 vota dhe më pas të shkohet në debat publik, do thotë duhet të hapet. Me konkluzët e debatit publik do duhet i përcillen propozuesit qeverisë. Qeveria duhet të na rikthenë neve propozim amendamentit. Tani fillon faza, do thotë e ditë, po pjesa e ditë e fazës së ditë, ku do të mund edhe deputetet tjerë të propozojnë amendamente, njëjtë si për çdo ligj tjetër, kanë të drejtë edhe ato të propozojnë propozim amendamente, po jo në fazën e ku përcaktohen projekt apo draft amendamente në rastin konkret, më pas do të mund të propozohen, si për çdo ligj tjetër, para se të mbahet seanca, 8 ditë përpara kanë të drejtë ato të propozojnë propozim amendamente. Dhe nuk shoh ndonjë komplikim unë në këtë fazë. Mirë, po duhet të mbajnë mend diçka. Duhet dim saksisht se për çfarë hapet kushtetut.
Edhim saksisht se kushtetuta hapet për shkak të marrëveshjes në mes Maqedonisë dhe Greqisë. Dhe të duhet të inkorporohen ato projekt amandamente dhe propozim amandamente që kanë të bëjnë direkt me respektimin e kësaj marrëveshje. Dhe këto propozim amandamente dalin, burojnë nga kjo marrëveshje, nuk burojnë nga ndonjë planet tjetër. Besoj që edhe më pas do të kemi kohë për të biseduar për teza tjera që dalin. Edhe do të kemi një profesor të apyse na siç cekoi zoti Beseli se pas daljes në debat publik, të gjitha ato sugjerime apo vërejtje, do ta ketë vështirë qeveria ta inkorporon atë versionin përfundimtar të propozim amendamenteve? Ashtu, së pari do të theksoja përsëri faktin se tani momenti që presim në dorëzimin e projekt amendamenteve në kuvent nga ana e propozuesit, përkatësisht propozuesi zyrtar tani që është qeveria, në fakt edhe qeveria ka autorizuar kryeministrin edhe dy ministra pra të punëve të jashtme dhe ministrin për çështje evropiane, njëkohësisht edhe zëvendës kryeministër. Edhe kjo aktualisht mbetet e drejtë ekskluzive tani vetëm me qeverisë hartimi projekt amendamenteve, kurse faza e debatit publik mendoj që kjo është fazë shumë kyçe, për arsye se tani më të gjithë edhe na jemi të kemi të drejtën që të kyçemi këtu përmes propozimeve tona. Unë besoj se me siguri që Kuvendi i Republikës së Maqedonisë do të krijon një strategji të mirë fill dhe sigurisht më të gjerë apo të themi kështu një mendim më të begatshme të realizimit të debatit publik, për arsye se pikërisht do jetë mundësia që të gjithë ata cilët janë të interesuar, apo ne themi, shpeshherë themi se kur sillet një vendim, një ligje, këtë rast më që bisedohet për çështje shumë kruciale, ndryshime kushtetuese, gjithë ata cilët i tangon do të jenë më aktiv, dhe sigurisht që gjithë në gjithë qytetarët do të jenë më aktiv në këtë periudhë, dhe gjithë secili që mendon se do të mundet me dhënë një kontribut të tij, mendoj se është i rëndësishëm dhe besoj që Kuvendi do të parashëjë një strategji sigurisht më gjithëpërfshirëse edhe në institucionet e shkollimit të lartë, që edhe ne të kemi mundësi të japim këto propozime dhe un kam idenë që ato do të përfshihen në sosh edhe tek fundit të obligim kushtetuese që të përfshihen në versionin e themi para përfundimtar me të cilin përsëri edhe një herë do duhet shumica e dy të tretave që të miratohen këta ndryshime pas votimit të amendamenteve një nga një dhe në tërësi të bëhet shpallja e këtyre amendamenteve. Besoj se do të përfshihet me siguri edhe opinioni publik dhe u pres që kjo të jetë një debat i mirëfill dhe të jetë kontribon edhe atë që tham më herët në kuadrët të marrëveshjes dhe në tërësi të funksionimit rendë juridik. Zoti Veseli, ju në përgjithësi pak theksuat, unë do të jem tani më konkret. Krahu i Lëvizjes Besa, i Bilal Kasamit, ka paralajmëruar se do të propozojë amandamente që kanë të bëjnë me statusin e shqiptarëve në Maqedoni, konkretisht me gjua shqipe që të jetë kategori kushtetuese. Sa do të jetë i pranueshëm një propozim i këtij apo sa është vendi për të propozuar një propozim amandamente i këtij, kur siç theksuat edhe pak më parë se këtu bëhet konkretisht për amandamente konkrete që burojnë pikërisht që ka obligim kuvendi nga marrëveshja e Prespës dhe që lidhen drejt për drejt me marrëveshjen Greqi-Maqedoni. Unë të jap mendimin tim, pastaj publiku dhe gjithë të tjerët, aktorët tjerë politik mund të vlerësojnë si pas mendimit të tjere, si cile variante është më e drejtë dhe më e mira. Besoj se të gjithë jemi dëshmitarë se kontesti në mes Maqedonisë dhe Greqisë është kontest i vjetë, u bo nga ti tri dekada që jemi këtu, dhe kjo status quo ku kemi ngecë, ne kemi ngecë për shkak të këtij problemi. Shqiptarët gjithmonë kanë qenë të interesuar për strukturat euroatlantike, për NATO dhe Bashkimin Evropian, dhe arsyeja se pse nuk jemi në këto dy organizata të fuqishme botërore është për shkak të këtij kontesti. Tani, çdo tentim tjetër, nga kushdo qoftë, a janë parti politike shqiptare, a janë parti politike Maqedonisë, që të kushtozohet, që dilet me ndonjë variant tjetër, me ndonjë alibi se nuk dëmtohet apo dëmtohet ki proces, mendoj se nuk ka dilem që ki proces dëmtohet. Kjo vones tre dekadash që në ka ndodhë neve, në ka ndodhë pikrisht nga këto grupacione, kush dhe qofshin ato që unë i quaj si grupacione apo forca destruktive, që gjithmon ka ndash që mos kjetë marveshje, po gjithmon ka ndash që të kjetë mos marveshje. Sa më shumë mos marveshje, aq më lehtë funksionojnë këto grupe destruktive në këtë vend apo në Ballkanin Perëndimor në përgjithësi. Nëse dëshirojmë që
ti eliminojmë këto grupacion, atëherë do duhet të merremi vesh. Ja marrveshjen e kemi parasysh dhe e shohim dhe është diçka që të dy palët kanë rënë dakord pavarësisht se a janë të kënaqur njëra palë apo pala tjetër, normalisht kuptohet që në kompromise gjithmonë të dy palët nuk janë të kënaqur. Nuk janë postërsisht të kënaqur. Prandaj çdo tentim për të nxjerrë në sipërfaqe diçka tjetër që do ta dëmtonë këtë proces. Besoj që këta grupacione dhe këto parti politike duhet të jenë të vetëdijshëm për cënimin që e bën kësaj dhe duhet të jenë të vetëdijshëm se e gjithë bota perëndimore demokratike u çua në këmb që të jetë në Maqedoni për të respektuar këtë marrëveshje. Nga kancelara gjermane Merkel e deri te Matis apo nën presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Pence. Do të thotë, kjo tregon se Maqedonia është në qendër të shumë zhvillimeve, jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por edhe më gjë. Dhe dikush tani të tentoj që të cenoj këtë, të kushtozoj këtë marrëveshje, besoj se e ka shumë gabim, po secili din ti mendone punët e veta ashtu në shtëpinë e vetë si mendon, ndërsa pastaj kur del si thonë në Allaj, atëherë shef mirë se si shkon në pazar kjo çështje. Mendimi im është që duke patur parasysh se kushtetuta hapet për këtë çështje, që në asnjë variant mos dëmtohet për shkak se ka grupacione, edhe brenda bllokut Maqedonës, po pse jo edhe brenda bllokut shqiptar, që tentojnë ta cenojnë që mos arrihet deri në fund kjo marrëveshje, mos implementohet, mos respektohet, që të vazhdonim kontesti, të vazhdonim mos marrëveshje dhe të vazhdonë biznesi i këtyre grupeve destruktive. Njëherë për gjithmonë dhe duhet këta dhe gjithë të tjerët të kuptojnë se kjo periudhë kohore ka përfunduar. Nuk ka kush e cenon këtë proces, për shkak se shumë kush ka dhënë mund dhe ka paguar çmim të rëndë për këtë dhe nuk e kemi atë komoditet që të luajmë me procese dhe me lojra që janë shumë të mëdha për ne. Profesor, Alianca për Shqiptarët gjatë fushatës së referendumit paralajmëroi se kur do të vjen tek çësia e përndryshimin e kushtetutës, do të mund edhe ata të propozojnë propozim amendamente, mirë po deri më sot ata nuk ka një qëndrim të prerë se a do të propozojnë apo jo, siç për shembull është Partia Demokratike Shqiptare apo Kraj Lëvizjes së Afrim Gashi që nuk do të propozojnë, apo siç është vlerësimi më i ri, qëndrimi më i ri i Bashkimit Demokratik për Integrim, konkretisht i kryetarit Ali Ahmeti, i cili thotë se nga BDI nuk do të ketë propozim amandamente përveç atyre 4 që burojnë nga marrëveshja e Prespës, me arsyetimin gjithnjë sipas Ali Ahmetit se nuk duhet të rëndohet i tërë procesi. Tani Fatos, unë po mendoja se gati ditë partitë politike shqiptare janë pjesë e qeverisë për jashtim të aliancës, kështu që në momenti kur hartohen projekt amendamentet nga anë e qeverisë, në hapin e parë do kanë të drejtën e qasjes, për arsye se edhe vetë janë hartues apo e gatuajnë këto 4 amendamentet, kështu që mendoj se këtu është hapi i parë që çdo subjekt politik mundet me intervenu, për arsye se tani kur ky proces kërkon një mjeshtri, një specifik dhe një njohje shumë të mirë të them të rishikimit kushtetues. Pse njohje shumë të mirë? Pikërisht ta ndalidhim me faktin se bëhet fjalë për një marrëveshje, për një proces, për një kontest shumë dekadësh. Dhe besoni se momenti kur shumica prej 2/3 nga numri të sigurt i deputetëve miratoi vendimin për qasje në ndryshimet kushtetuese, unë mendoj që nuk kam pa, do të thot, vlerësim më të mirë nga ana e qytetarëve dhe një kthim i shpresës së gjithë qytetarëve, për arsye se gjithë e dini se rasti nuk do të hapet rruga për në NATO, për në Evropë, ne do të mbeteshim një shtet pa dishim të ta themi izoluar, me një shtetë sigurisht që do të edhe në aspektin ekonomik do të kishe një kost të shumë të lartë, dhe nuk besoj se do të kishë dikush që mund të avlesonte se në cilën rrugë do të ecnim ne si vend, si Republikë e Maqedonisë, dhe kjo ishte kthimi i shpresës së madhe tek qytetarët, tek institucionet, dhe mendoj se tani rishikimi kushtetues kërkon një mjeshtri jashtëzakonisht të madhe, ka hapësirë për gjithçka, për arsye se vetë etapat, fazat në të cilat ndodhin pra këta ndryshime kushtetuese, parashojnë, pra e vrejmë gjitha periudat, nga propozuesi që është qeveria, nga 4 amendamentet, projekt amendamentet,
miratimi e tyre, atë që tha dhe në kryetari i kuvendit në fatin 3 ditor 1-1, mandej caktimi debatit publik, përfshirje apo inkorporimi në propozimin e ri për atë projekt amendamenteve, gjithë këta propozimi që do të jenë pjesë e shqyrtimit të debatit publik, dhe mandej faza ku deputetët do të kenë mundësinë që përsëri të paraqesin propozim amendamente për të njëjtët amendamente nga ana e propozuesit. Dhe mendoj se këtu kërkohet një mjeshtri shumë e madhe. Gjithë ky proces që në baza parimore mos e cënon marrëveshjen e Prespës, për arsye se e para për gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, mendoj çdo banor që jeton në Maqedoni besoj se pajtohet me faktin dhe pikërisht është kërkesa e qytetarëve që të ndërhyjet në kushtetutë dhe të ratifikohet, pra tërësisht të miratohen gjitha obligimet që burojnë nga marrëveshja e Maqedonisë me Greqinë me qëllim gjithë këtë kontestit emrit, dhe mendoj se këtu kërkohet mjeshtri shumë e madhe. Po ashtu është edhe një fakt tjetër fatos. Për shembull, nëse marrim në ti edhe misionet e mëhershme të pikërisht këtu në argument, tash sakt mos më kujtohet që mund ta gjeni, u kam theksuar në një emision ku gjithë ishin skeptikë se në Maqedoni nuk mund të ndryshohet kushtetuta, u thoja që ndryshohet. Edhe ja tani argumentoj atë që në Maqedoni po ndodh ndryshimi i kushtetuesit, çdo qytetar mund ta kërkonë emisionin për arsye se shumica ishin skeptik se si do të ndryshohet. Po edhe në tarmë në fatos do ndryshohet kushtetuta e Maqedonisë. Pse? Po, unë pas, më pas do të pyesa, jo, ka nevojë me të vërtetë që kushtetuta e Maqedonisë të rishikimit. E pikërisht thua është do të thotë mjeshtria se tani shqip, shumica e subjektëve janë pjesë e qeverisë. Dhe në anën tjetër bisedohet për amendamente. Në fakt ato janë gatuesit të 4 projekt amendamenteve dhe që në start e kanë shansin do të thotë për me ndërhyj. Tani sa është mundësia e ndërhyrjes? Sigurisht do të janë shumë faktorë, se tani është edhe gjithë komuniteti ndërkombëtar, por gjithsesi duhet të ruhen interesat e gjithë qytetarëve që Maqedonia të funksionon si shtet multietnik. Dy bisedë vetëm pak do t'i largojmë amendamenteve, po çka ka të bëjë me këto? Ka zëra nga fella intelektuale shqiptare në Maqedoni se partitë politike shqiptare në kuvend po bëjnë shumë lëshime përballë partive politike maqedonase. Këtë konstatim ata e mbështetën me iniciativën e formimit të komisionit për pajtim, që me siguri gjatë ditës së nesërme edhe do të ndodhë. Kur bëhen formime të kësaj lloj komisioneve, kërkesa që i adresohet të deputetëve shqiptar në përgjithësi pa marrë parasysh që secili subjekt politik i takojnë, ka mundësi, ka vend për të bërë edhe ndonjë kërkesë edhe për faljen, pajtimin edhe në veçantë të rasteve gjyqësore që po bëhen ndaj shqiptarëve në Maqedoni. Duke filluar nga rasti i Kumanovës, Mostra dhe mos ti përmendim gjithë me radhë. Unë personalisht disa herë në prononcimet e mia publike kam theksuar se janë disa fenomene që e kanë karakterizuar Maqedoninë që nga 91-shi e deri më sot. Unë zakonisht i numëroj në dhjetra ato fenomene që janë fenomene të mëdhaja dhe sot e kësaj dite nuk e dim të vërtetën e këtyre fenomenave. Gati 90% e këtyre fenomenave që na kanë ndodhur në këto 27 vite të pavarësisë të këtij shteti kanë bënë me shqiptarët. Me procese të ndryshme të montuara nga qarqe të ndryshme të mbrendshme apo të jashtme. Dhe unë besoj që Maqedonia apo edhe Ballkani Perëndimor në përgjithësi nuk mund të ecë përpara pa më e nxjerrë në sipërfaqe të vërtetën për këto fenomene dhe për fenomene tjera që kanë ndodhur në Ballkanin Perëndimor. Është e patjetërsueshme që një herë për gjithmonë shqiptarët, publiku dhe gjithë tjerët të kuptojnë drejt çfarë ka ndodhur në 91-shin, çfarë ka ndodhur në 2018-ën, e kështu me radhë, sepse shumë kush ka ndërtuar karrierë politike në emër të këtyre fenomeneve dhe të duhet shqiptarët, po edhe popujt tjerë të kuptojnë drejt rolin e secilit në momente të ndryshme gjatë kësaj periudhe 27 vjeçare. E para, e dita, mendoj se nuk është korrekte që të rrim në për kafene, në për çajtore të ndryshme dhe të japim mesazhe dhe qëndrime të kësaj natyre se partitë politike shqiptare nuk janë duke bua asgjë, janë duke i toleruar mjaft balen maqedonase. Nuk është korrekt.
Nëse me të vërtet e kuptojmë drejt politikën, duhet analizohen këto fenomene në thelb, në bazament, atëherë do kuptohet dhe do shifet se gjithmonë ka pas parti politike shqiptare dhe figurat të ndryshme publike dhe politike dhe shoqërore, për këto 27 vite kanë bo gjëjen më të shtrend, kanë bo vepra të jashtëzakonshme. Dhe ndoshta historia në të ardhmen do të flasë edhe për këto figurë, po edhe për këto parti politike, dhe nuk guxon as kërkushit thate se nuk kanë bërë asgjë gjatë kësaj periudhe 27 vjeçare. A ka nevojë Maqedonia për pajtim? Definitivisht ka nevojë për pajtim, përderisa Maqedonia mundohet të bënë pajtim me Bullgarinë, me Greqinë, me Serbinë, pse mos ketë pajtim edhe mbrenda shtetit. Definitivisht ne kemi probleme edhe të mbrendshme. Kemi probleme ndëretnike, kemi probleme edhe intraetnik. Dhe të duhet edhe Maqedonësit pastrojnë oborin e vetë me Maqedonësit dhe Shqiptarët dhe duhet pastrojnë oborin me Shqiptarët. Unë këshu i kam pa sendet inderuar i gazetar, gjithmonë kam menduar se të bloku Maqedonës puna është më e pastër. Se dihet kush është pozitë dhe dihet kush është opozitë dhe herë njëna 8 vite, herë tjetra 8 vite dhe i rregullojnë këto punë dhe sërisht janë dy parti politike. Fatkeqësisht bloku shqiptar nuk është pasjera e njëjtë. Gjithmonë kemi ditë kush është pozitë, po asnjëherë s'kemi ditë kush është opozitë. Dhe nuk e kemi të pastruar oborin. Të duhet një herë pikë parë ne të pastrojmë oborin tonë. Maqedonësit të pastrojnë oborin e vetë, ka filluar tani më të pastrohet obori, besoj që edhe më të qëtë mund të flasim edhe për këte. Dhe në moment që pastrohet obori i se cilit, atëherë mendoj se kemi shumë të qartë se qëfar bisedash për pajtim mund të flasim në mes palës shqiptare dhe palës Maqedonës. Pa më u pastru ki obor, nuk është në regull që nga kafenet e ndryshme që të flasim se a bo diçka, po nuk o bo fare azi. O, pa u bërë një pastrim i mirëfill të nuk mund të Maqedonia të shpreson dhe në antarësim të plot në NATO dhe Bashkimin Evropian. Zoti Veseli, vetëm këtu kur jemi të themi të propozim amandamentet, nëse të presupozojmë se eventualisht mund të propozon në një grup parlamentar apo disa deputet, dhe nuk, a mund të cenohat majoranca? Do të thotë... Se tani më veç... Qartë, 80 votat, 80 votat që u siguruan në fazën e parë, janë për këtë mërvesh. Dhe tani, qëfar mund të ndodhe nesër nëse dikush nga partitë politike shqiptare del me tërsisht me amandamentet e tjera, a do të jenë të njëtit 80 deputet? Unë dishojtë. Përshkak se ka qenë shumë vështirë të akumulohet dhe të grumbullohet ki numër 80. Do shtë askush në Maqedoni nuk e ka besuar se dhe të arrihet numëri 80. Ja që u arrit numëri 80. Dhe dikush të tentoj që të cenoj këtë numër dhe këtë majorancë të ditë të reteve, mund të bëjnë e tëne, por unë e besoj me Savion. Nuk besoj që komunitetin ndërkombëtar, që është i tëri në këmpë, për të implementu në tërsi kjo marveshje, përshkak se kjo marveshje ka implikacione tjera në marveshje tjera në rajon, shumë shpeti kemi Serbinë dhe Kosovën që duhet të arrihet një marveshje tjetër, ndoshtë modeli mund të jetë i njëjt i marveshje së prespës, dhe tani të qohet Veseli, Jusufi, apo kush do qoftë që une të cenoj këtë 80 deputet apo këtë marveshje. Mende kjo është absurd e pa imaginueshme. Unë nuk mund të imaginoj që Komiteti Ndërkombëtar do të lejonë që Veseli apo dikush tjetër të mund të cenonë këtë marveshje për shkak se bëhet fjalë për diçka shumë më të madhe se sa që e mendojnë njerëzit dhe publiku në përgjithësi. Profesor, marrë në përgjithësi Maqedonia viteve të fundit kaloi, përjetoi disa kriza të rënda politike. Gjithnjësi burim, si gjenez e gjitho krize politike, adresohi, gishti, drejtohi në kushtetutën aktuale të vendit. A vlerësoni, a mendoni se pas arritjes, pas kalimit të këti procesit të ndryshimeve të kushtetutës, kur kuptohet në një situatë shumë më relaksuese dhe më të qetë, do të vjen koha kur në Maqedoni duhet të hapet ndryshime më rënsore, më konkrete, të kushtetutës, kur e them këtu para se gjithë tash kam të bëj me kërkesat e shqiptarve për avancimin e çështjes shqiptare në Maqedoni, duke filluar që nga
gjuha e Matej. Është konstatim shumë i drejtë. Unë mendoj fatos se atë që thamë edhe më herët që kushtetutat si akte më të larta juridike të një shteti, të një vendi, që përcaktojnë në tërsi sistemin juridik dhe ekonomik të vendit, ata formulohen në çdo shtet në atë mënyrë që edhe të ndryshohen. Në shpeshherë themi edhe gjatë tërezave të ndryshme, diskutimeve të ndryshme, shkrimet të ndryshme që kushtetuta është akt juridik e jo akt religios. Për shembull, nëse marrim aktet religjioze, Kurani, Bibla apo të tjera, sigurisht që ato ne themi mbeten të pandryshueshme se o i beson o nuk i beson. S'ka mes, ka vetëm dy mundësi. Tani tek kushtetutat, unë besoj që padyshim që çdo kushtetut kërkon ndërhyrjen e saj, por në rast se edhe ne nuk kërkojmë ajo vetë do të na kujton. Pse do të na kujton? Për arsye se në momentin gjatë funksionimit të një rendi juridik, vetë institucionet do të hasin si ndesh. Për shembull, ne tani e vrej raportin në mes të kuvendit, presidentit, qeverisë, sistemi gjyqësor, edhe shohim zoti fatos se për shembull dikun kjo hallkë nuk funksionon mirë. Na mbetë ligjet pa fuqizu, miratohen, zbatimi ka vullnet mirë, replika, pozit, opozit, sukses, progres, regres, pra gjitha i kemi, edhe shive, kjo vetë pasyra në tregon se ku kemi probleme. Edhe kjo shumë e qartë se ku duhet të intervenohet dhe tëtë në sistemin kushtetuos, dhe sigurisht që mendoj që kjo dhe të kërkon koha këte, po dojë edhe pak të ndërlidhen para se qa përgjigjen përfundimtare për këte edhe me pyqin para prake, unë mendoj që detyre zhë subjekt politik, gjobarësit të funksioni, është sikur se roli ti tani në këto ndryshime kushtetuese, por edhe në tërsi. Për arsye se ne kishim mundësinë që të ketë kërkesa për avancim pozitës shqiptareve, do të thotë edhe para marrëveshjes presës, po përsëri edhe pas. Pse? Ne shpesh-herë e përmendim edhe në argument, e ndërruar, që po ne shqiptarët nuk i kemi ditë të tretën, për shembull. I kemi. Ne mjafton të iniciojmë, ne mund ta iniciojmë ndryshimin kushtetues me një numër të caktuar të votuesve. Tani u iniciua prej parlamentit, do thot prej qeverisë, shumicës parlamentare. Keni qale për këmbullimin e 150.000 në shkrimeve? Ashtu, edhe në shkrimeve, por edhe sigurimit të votave. Ja, tani, shpesh herë edhe është një fjallë qytetare që thot për disa çështje mjafton edhe dije dhe guxim. Tani, realisht, qeveria Republikës së Maqedonisë, këte ne duhet ta themi gjithë, ishte guxim që mori, që solli propozim, që të kërkon qasje në ndërhyrje në kushtetutën e Republikës së Maqedonisë, ende pa i garantuar votat. Kjo ishte guxim. Mirë po, ki guxim ishte i drejtë, ishte i arsyeshëm, edhe ishte nevojë e qytetarëve, pati kurreshën dhe mbështetjen të komunitetit ndërkombëtar të ja u siguruan votat, dhe ndoshta mund të arrinë edhe kushteti edhe 100 apo më shumë. Edhe shpresojmë që letritët numri i deputetëve që përkrahin këto ndryshime progresive. Por, edhe në tarë në rrugë mendoj në vazhdimësi, por edhe para marrëveshjes gjithmonë rruga për qasje në këto ndryshimit është, por gjithmonë mjafton një vullnet i mirë. Tani cilët do të ishin mendoj ato pikat kryesore? Sigurisht ne mendojmë që ka nevojë do të pas miratimit të ndryshimeve që buron nga marrëveshja e Prespës, por edhe mundësia do të thotë nëse do arrin kuvendit, kjo ndonjë mbështetje do të thotë edhe të përfshin për shembull diçka në këto amendamente, që pozita juridike e gjithë komuniteteve shqiptarëve, maqedonëve, turqëve të jetë më avancuar dhe në atë mënyrë që në asnjë moment mendoj që asnjë qytetar mos e shikon Republikën e Maqedonisë si shtet tuaj. Ne shpeshherë ndeshemi me faktin që njeriu jeton në Maqedoni edhe nuk e pranon si shtetin e vet, ndihet si i huaj. Kjo mendoj që nuk ka nevojë me ndot, për arsye se ne jemi qytetarë dhe shtetas të Republikës së Maqedonisë, të garantohet statusi i barabartë në mes shqiptarëve, maqedonëve dhe gjithë komuniteteve të tjera, mënyra e funksionimit dhe të funksionojmë dhe të krijohen në resurse mundësi ekonomike që të kemi një shtet i zhvilluar, duke shpresuar se integrimi në NATO do të ndodhë shpejt, edhe shpresojmë që të parafrohemi shumë me Bashkimin Evropian, do në shohë si një proces normal që gjithë qytetarët pa dallime etnike të kërkojnë do të thotë një qasje të re në sistemin kushtetues, për arsye se kjo do të ishte e mirëfillt për gjithë. Ose për shembull ne mund ta marrim edhe çështjen e legitimitetit të zgjedhjes presidentit kur në raundin e dytë cenzusi ulet në 40%. Edhe në shpesh herë themi, ja, për shembull, ndryshimet kushtetuese kërkojnë ditë të tretën e shumicës nga numri i tërësishëm i deputetëve në kuvendin republikan, shumë ligje, shumicën absolute nga numri i tërësishëm.
E tani pse mos kërkohet edhe në këtë rast shumica, por e ulim cenzusin në 20%. Jam pra shumë, mendoj, dimensione në të cilat mund të ose raporti me komunat, që besoj se vetë koha e kërkon që të ketë edhe një qasje të aty. Të dy veseri do të kësha dashë dhe prononcimin e juaj se gjithë një flasim për një kohë të arshme, në një situatë më relaksuese, në një atmosferë më relaksuese politike, do të kishte qenë rrugës edhe hapja ndryshimeve kushtetuese sa i përket çështjeve shqiptare? Unë mendoj se profesori i nderuar e theksoi dhe e elaboroi shumë qartë dhe shumë bukur. Vetvetiu koha e ka detyruar kushtetutën që të shifet shprastira dhe dobësitë që i ka kushtetutë. Profesori i nderuar i përmendi rastin e problemit në mes kuvendit dhe prezidentit të shtetit. Ja, i kemi dy ligje që sot e kësa ditë e ende nuk janë mirë pa në shkrimin e prezidentit. Është ratifikimi i marrëveshjes Prespës dhe gjuhës shqipe, zyrtarizimi i gjuhës shqipe. Do thotë, ja, ku shifet shprastira se si dikush nuk respekton kushtetutën e vendit, që pas sjelljes përsëri dyti herë e ka obligim të paqetërsueshëm që ai të nënshkruajë, ai nuk e nënshkruan. Ja, ku shifet një shprastirë në kushtetutë. Ajo e para që në ndodhi neve në kushtetutë ishte se prezidenti i shtetit nuk e jepte mandatin mandatarit. Duhet pritnim, duhet të lutshim prezidentin krejt bota se duhet që ajape ati që ka fituar, që është i diti me mandate. Nuk e jepte. Kërkon të garancë nga ki se nuk dhe bëni këtë punë, nga partit tjera se nuk dhe bëni këtë punë, do të është absurd. Ja ku kje edhe një shprastirë tjetër që nuk janë të regullume. Kushtetuta është bua në 91-in, ashtu si që theksoj edhe profesorin nderuar se nuk është liber i shenjtë kushtetuta që nesër më mund të askush të hape. Ja u të regu u kohë se hapet kushtetuta dhe ja ku kje di momente që ka shprastirë në kushtetuta dhe duhet të intervenohet në kushtetuta. Po për shkak se tani dhe duhet të intervenohet diçka që ka të bëne me marrëveshjen e Prespës, dhe ja këto di momente që janë urgjente duhet të intervenohet, nuk mund të intervenohem në me amandamente për shkak se bëhet fjallë për diçka tjetër. Nesër a ka nevoj, nuk ka dilem që kushtetuta atë që e theksoj edhe në fillim profesorin nderuar, që buron nga vullneti që e tarë dhe shoqëria lëvizën, nuk kina mbet më në 91-in, më tash jenë 2018, më vonë dhe jeshtë një vit qeter, dhe ka kërkesa tjera, shoqëria ka kërkesa tjera, bota ka kërkesa tjera, dhe më ndoj që... Duhet të pregaditet edhe shoqëria, një shoqëria cina do të jeton si antare e barabart me NATO dhe me... Pretendojmë që jemi evropian tani. Me problemet e Balkanit nuk shkohet në Bruxelles, po... Do të rindi si... Zotri Veseri, pas kalimit të këtyre fazave, me siguri se ju pret faza përfundimtare e votimit të këtyre propozim amendamenteve, ku për pos 2/3 të votave që duhet të siguron shumica parlamentare, është edhe votimi si pas parimit të badenterit në fund. Keni bërë matematikat, keni problem në këtë aspekt? Ja, dhe thëtë dhe t'japë një përgjigje pak më ndryshe, që të vidë dheri të përgjigje e juaj. Dikur, Pala Macedonëse frigoheshte nga Akademia Pedagogike, sot shqiptarët kanë me 10 universitetet në gjuhën shqipe. Dikur, Pala Macedonëse friksohej nga një minister i mbrojtjes, sot ajo u të i kalu pas një problem. Dikur, Pala Macedonëse friksohej se është e pamundshme prezidenti i kuvendit tjetë shqiptar, ndodhi edhe kjo dhe asgjë nuk ndodhi me shtetin. E njëjta gjë do të ndodhe edhe me zyrtarizimin e gjuhës shqipe, dhe asgjë nuk do të ndodhe me shtetin. Dhe tani të përgjigja juaj. Kjo punë do të ndodhe dhe sërish nuk do të ndodhe asgjë me shtetin. Se dikush mendonte dikur se po u bë kjo, do të shkatërrohet shteti. As në të parën, as në ditën, as të katra nuk u shkatërroi shteti. Shteti ekziston. Dhe sërish edhe në fund do të bëhen këto ndryshime, edhe opozita macedonase dhe gjithë tjerët duhet të kuptojnë se kjo patjetër të ndodhe, por asgjë nuk do të ndodhe me shtet. Por sa i përket ditë të tretave të votave, unë mendoj se nga 80 do të kemi edhe 85 edhe 90 do të kemi, për shkak se do të rritet. Do të rritet numri për shkak se edhe deputetët tjerë do të kuptojnë se nuk ka ndodhur asgjë me shtetin. Se nuk u shkatërroi shteti. Dhe sërish jemi
çato popuj që ekzistojnë dhe çaj shtet që ka ekzistuar sërish do të jetë njëta gjë, se nuk mundet brenda NATO-s tani u ndryshoi dhe tash Veseli është dikush tjetër dhe profesori Jusufi është dikush tjetër. Prap jemi të njëjtë njerëz. Nëse për sa i përket votave tjera që të duhet sipas parimit sipas parimit të Badinterit nuk ka qenë problem asnjëherë dhe sërish nuk është problem as pak. Gjithsej, nëse nuk gaboj, janë 26 ose 27 deputet jo shumicë në parlament dhe gjithmonë i kena pas votat e tij dhe nuk ka asnjë problem për sa i përket Badinterit në rastin konkret. Profesor, do të ju kisha pyetur duke u ndërlidhur me këtë që tha zotri Veseli se çdo herë frika ka ekzistuar kur është bërë fjalë për avancimin e çështës shqiptare, pa marrë parasysh të çfarë natyre, çdo herë përgjigja ka qenë se rrezikohet shteti i Maqedonisë dhe ja me shembuj konkret se ja kjo nuk po ndodh. Në përgjithësi, si e vlerësoni rolin, qëndrimin e partive shqiptare në këto momente kyçe me të cilat ballafaqohet shteti i Maqedonisë? Tani, realisht, Fatos është moment të shumë kyç, edhe fatmirësisht disa orë dhe disa ditë kuptohet që gjithë ne edhe kemi qenë pjesë edhe deklarimeve të ndryshme, konstatimeve edhe në një prononcim pra disa momente para votimit, për shembull deklarova që është momenti ku deputetët ta dëshmojnë më tepër se kur rolin, funksionin e tyre të cilën e ushtrojnë dhe besimin që kanë marrë nga ana e qytetarëve. Dhe pikërisht vetëm se në këtë moment roli i deputetëve dhe në tërësi i partive politike shqiptare ishte unifikues, qëndrimi ishte i njëjtë, pra pro marrëveshjes së Prespës, pro ndryshimeve kushtetuese dhe mendoj që kanë patur në tërësi një rol shumë konstruktiv edhe në koordinim, do të thotë me subjektet parlamentare, institucionet e vendit, komunitetin ndërkombëtar dhe besoj se gjithçka ka qenë progresive, kanë kontribuar në kuadër të do të qasjes sjellës së vendimit për qasjen e ndryshimeve të kushtetuese, edhe pres që deri në fund pra do jetë do të ndodh kjo që duhet, por ajo që shpesh për shembull është krijuar një bindje jo e drejtë se shqiptarët janë ose jo do të thotë për funksionimin e mirëfillt të shtetit, sistemit juridik, sigurisht që kjo ka qenë përgjigja apo kundër argumenti i parë dhe më i mirëfillt se të gjithë shqiptarët tokë një nga një ishin për ekzistimin dhe janë për ekzistimin e Republikës së Maqedonisë, për arsye se jemi për të integruar në NATO, ku garantohet integriteti territorial, suvereniteti i vendit, pra të numërojmë një nga një këto mekanizme kushtetues, që më tepër çka mund bëjmë do të thotë për këtë shtet. Pikrisht, kjo është momenti kur do të thotë një subjekt politik apo një komunitet deklarohet ose jo për shtetin e tij. Dhe në këto momente kur ne o do të ishim pjesë, do të thotë, e NATO-s Bashkimit Evropian, duke aprovuar së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose do të ishim një shtet i izoluar dhe mendoj se këtu si qytetar, mendoj se edhe opinioni publik, edhe në shtetet me demokraci zhvilluara, për shembull në SBA, besoj se ju keni njohuri roli i lobëve, roli i opinionit është shumë i theksuar. Edhe mendoj se duhet merret parasysh edhe roli qytetarëve i gjithë komuniteteve pa dallim, po sidomos i shqiptarëve ka qenë shumë shpresdhënës që të iniciojnë këtë ndryshim, të mbështetet kjo marrëveshje dhe kjo ishte mendoj përgjigja shumë më mirë se ne si qytetar jemi paqësor, jemi për drejtën tonë, por rase në ndonjë moment të caktuar për shembull të drejtat tona na kanë detyruar të mbrojmë ndryshe, ai ka qenë detyrim jo dëshirë jo, askush si do konfliktet, por në fakt ne u dëshmojmë se jemi pro integrimit. Zotri Veseli, po ju pyes në cilësinë e nën kryetarit të kuvendit. Gjatë këtyre periudhave keni pasur problem në harmonizimin, afrimin e qëndrimeve, gjithë një flasë për mes blokut politik shqiptar përfaqësues në parlamentin e Maqedonisë? Në lidhje me marrëveshjen e po, në lidhje me, po. Do të thotë, besoj që ju dhe opinioni e dini, mjaftë mirë, se në takimet e liderëve të partive politike të ndryshme, gjithmonë kanë marrë pjesë liderë të partive shqiptare, qoftë pozitës, qoftë opozitës, dhe kanë pas mundësi direkte që të kiqen. Unë besoj që theksuam edhe më herët se bëhet fjalë për një kontest 3 dekadash, dhe gjatë kësaj periude kohore gjithmonë kanë pas aktorë shqiptarë që kanë qenë të kiqur. Unë në kuvend, në fordoren e kuvendit të Maqedonisë theksova me Savion
5 propozimet me qënimit janë po të njëtët propozime që 3 dekada. Nuk kanë dalë të 5 propozime nga qëllë, po janë propozime të analizës, të bisedave, të diskutimeve të jashtëzakonshme që janë bërë për 3 dekada me radhë. Dhe gjithmonë gjatë kësaj periudhe ka pas parti politike dhe lider partive politike shqiptare që kanë harmonizuar qëndrimet e tyre. Mirë po, besoj që edhe do të pajtoni me mua se kontesti i maqionizmit greqin nuk ka qenë kontest shqiptaro-grek. Duhet të kemi këtë të qartë, është kontest maqedono-grek. Dhe nuk ka pas nevoj për ndonjë ndërhirje më direkte që të mund edhe ne karshi grekve të kërkojmë të drejtat tonë. Të drejtat tonë kërkohen mrenda shtetit, nuk kërkohen me grekët, se ne nuk kemi ndonjë problem. Sikur të ishim në Shqipëri, mund të flitnim diçka për çamërinë ose për diçka tjetër, por në rastin konkret, shqiptarët e Maqedonisë nuk kanë asnjë kontest me Greqinë dhe është diçka absurde të flitet për ndonjë problem, për ndonjë kiçje më të madhe direkte të faktorit politik shqiptar. Faktori politik shqiptar për të 3 dekada ka tregu një urtësi, korektësi dhe seriozitet të jashtëzakonshëm për këtë çështje, se e ka ditë që pala Maqedonës është ajo që preket në mënyrë direkte në rastin konkret, dhe një farë mënyre kanë ndjej simpati ndaj problemeve dhe emocioneve që ka pas pala Maqedonës, dhe këtë korektësi dhe urtësi që e kanë treguar liderët e ndryshëm të partive politike shqiptare, edhe pala Maqedonës, edhe kryeministri Zaev disa herë ka falemderuar liderët e partive politike shqiptare që kanë qenë mjaft konstruktiv në një problem që nuk ka të bënë direkt me shqiptarët, për ka të bënë me identitetin Maqedonës, por janë tregu sinqert, serios që të ndihmojnë këtë proces maksimalisht. Zotri Veseli, para se të dalë tek bloku me zhvillimet e fundit në partinë më të madhe opozitare Maqedonës në VMRO-DPMNE, do t'ja kisha parashuar në pyetje lidhur me qëndrimin. Presidenti i shtetit Gjorgj Ivanov edhe gjatë ditës së sotme nuk ka të ndalur. Ai akuzon drejt për drejt deputetët e opozitës, të cilët mbështeten iniciativën për çastin për ndryshimet kushtetuese. Si do të kishit të vlerësuar hapin e tij? Unë mendoj se tani më është e qartë se nuk ia vlen të komentohet çfarë do të qoftë prononcimi nga ana e presidentit, për shkak se e ka humbë seriozitetin në shumë momente deri më tani. Dhe nuk habitemi fare për këtë deklarat dhe për deklaratat të ndryshme që mund t'jape. Ju e vëreni se ai për një periudhë të gjatë kohore është on-off. Herë ndizet, herë shkyqet, dhe një prezident që nuk është tan kohën aktiv në momentet delikate për shtetin, nuk ja vlen që të miremi shumë me këtë deklarat, duke patur parasysh se mandati i tij është ka fundi. Mirë po, që duhet të theksoj se presidenti i shtetit nuk ka të drejtë as pak të përzihet se çka mund të bëjë organi ligjvënës. Organi ligjvënës ka 120 deputet dhe kushtetuta thekson se ditët e rretat mund të bëjë ndryshimet kushtetute dhe ditët e rretat e kanë bënë ndryshimin kushtetut. Ta çfarë duhet ne të pjesim presidentin e shtetit pse ka ndodhur edhe deputet? Në thotë është diçka absurde ai të mund të akuzone qoftë 8 deputetët e opozitës maqedonase apo 80 në tërësi sepse i keni bërë këto ndryshime. Këtë ma jep kushtetuta. Dhe është diçka normale që të bëjë dhe nuk guxon presidenti i shtetit, profesor Edin Mamir, nuk guxon presidenti i shtetit të fuse hundën aty ku nuk i takon. Ai duhet të mbaje pozitën e vetë edhe çaj sa i kanë bërë aty edhe të shkonë në histori si një ndër presidentët më të dobët që ka pas Maqedonia në këto 27 vite. Profesor, në këtë periudhë kur po hapet dhe debati për ndryshimet e kushtetutës, për amandamentet konkrete që kanë të bëjnë me jetësimin e marveshjes prespës, partia më e madhe opozitare Maqedonase, VMRO-DPMNE, ka një përçarje të sigurt të brendshme, e cilë arsyetohet me largimin e 8 deputetëve të cilët dhanë për krahje çastjes për ndryshime kushtetuese, heqjen e tyre nga partia dhe nga mbledhja e mbrëmshme e komitetit ekzekutiv, ku u iniciua edhe përjashtimi i 4 funksionarëve të lartë të partisë. Si e vlerësoni në këtë periudhë, shkon kjo në dobi të debatit
do të cungon debatin, do të abarfron debatin e ndryshimeve kushtetuese, se zdo menë se nuk duhet të anashkalohet edhe rëndësia dhe pozitën që e ka një opozitë në shoqëri. Tani, së pari do të thoja fatkeqësisht kur ndodhin veprimet të tila, po për demokracinë dhe për momentin, fatmirësisht, ky debat është më i plot kur ka më shumë zhvillim. Dhe çdo ndodhi, unë mendoj që vetëm e begaton, e zbukuron dhe e legjitimon edhe më tepër, do thot, aspektin e ndryshimeve kushtetuese, për arsye se aty ku ka arisi, ka ndodhi, procedurat parlamentare janë tërësisht të respektuara, do thot, numri i votave nga anë shumicës parlamentare 80 u arrit, propozimi nga anë e propozuesit përkatësisht qeverisë, konkretizimi i projekt amendamenteve, faza tjera që zhvillojnë, përderisa procedurat në aspektin kushtetues, në harmonim me kushtetutën e vendit, ligjin e kuvendit dhe rregulloren e kuvendit republikan zbatohen në tërsi, kjo është gjithçka e ligjshme, kushtetuese dhe çdo ndodhi brenda subjekteve politike, partive politike, mendoj se vetëm e begaton këtë proces, për arsye se këto reflektime janë pjesë e demokracisë. Ne shpeshherë themi do të studime të ndryshme, se ku ka diskutime, debate, këndvështrime të ndryshme, aty demokracia është më e fortë, por zakonisht është edhe më e fortë demokracia kur opozita kyçet me propozime konkrete, do të thotë, brenda zhvillimeve aktuale që ndodhin në një shtet të caktuar. E tani, nëse marrim aspektin kushtetues, rregulloren e kuvendit, ligjin e kuvendit të Maqedonisë, do të shohim se mandati i deputetit në Republikën e Maqedonisë është i lirë. Deputeti ka të drejtë të votojë sipas bindjes së tij dhe për këtë nuk ka përgjegjësi. Kështu që asnjë institucion dhe aq më tepër më gëzon fakti, do të thotë, kam djeg me kështu gjithë ne kemi djeg pra zhvillimet në kuvend dhe më ka gëzuar fakti që barçit e pra oficie kuvendit dhe në tësi institucionet tjera, në asë një moment nuk është vërejt ushtrimi presionin dhe i deputetve, e ka qenë një qasje shumë e lirë, bindje e lirë se cilit deputet, dhe kjo nuk guxon me ndojtë ndodhë asë brenda subjektive, për asyë se në Maqedoni, asë kodi zgjedor, asë kushtetuta nuk parashë, për shumë, zë të fatos një, temi një mandat të lidhur. Po që se për shumë me kushtetut, ne du të kishim mandat të lidhur, që Fatosi, Jusufi, profesori Vesel, tjetëri, në momenti që fiton mandatin, i ka këta kurniza të votimit, edhe ne jemi të kufizuar, është diçka tjetër, por mandati deputetit është i lirë, kras fakti që ka imunitetin, e një kusisht është i lirë dhe të deklarohet për atë që mundon se zgjidhje më e mirë, kurse zhvillimet tjera, mendoj që atë janë zhvillimet që vetë duhet ti qasojnë subjektet politike, mendoj se ato janë probleme ose çështje të brendshme të partive politike, kurse mendoj që as pak nuk ndikojnë në legitimitetin e procesit, pra rrjedhe e zhvillimeve të ndryshimeve kushtetuese, por jetë mendoj në harmoni me kushtetutën dhe duke respektuar të gjithë aktet e tjera më të ulta se kushtetuta dhe procesi është i liçë, kjo ka rëndësimin. Profesor, si mund kjo të reflektohet në punën e kuvendit, kjo përçarje evidente, kjo përçarje e sigurt tek partia më e madhe opozitare maqedonase? The great game has already begun. Do të titulloja kështu përgjigjen time. Loja e madhe sa po ka filluar. Unë besoj se do të pajtoheni me mua që nga pamarsimi i këtij shteti deri më sot, nuk ka parti politike gjatë kësaj periudhe 27 vjeçare që nuk u ka ndodhur lëvizje të mëdha dhe tronditje të mëdha mrenda partive politike. Që nga PPD-ja e partive politike shqiptare, po ja së fundi e kemi në VMRO dhe PMNE. Lëvizjet që ndodhin mrenda janë, atë që tha profesorin dhe njëherë, janë lëvizjet mira, se i ndimon demokracisë. Por këtu bëhet fjalë për lëvizje të mëdha, unë do t'i quaja tektonike që ndodhin brenda VMRO-s dhe besoj që do të ketë pasoja të mëdha për VMRO dhe PMNE dhe nuk e besoj fare që këto pasoja do të mund të reflektohen edhe përse i përket marrëveshjes Prespës. Janë dy procese të ndara njëra prej tjetrës. Këto janë probleme që i ndodhin VMRO-s brenda subjektit të vetë, por që janë definitivisht lëvizje të mëdha tektonike mrenda VMRO-s, që dhe duhet njëherë për gjithmonë VMRO-ja të pastrone rradhat e veta njëherë për gjithmonë. Tani si dhe pastrohet, ajo është çështje tjetër dhe besoj se nuk dhe të përfundone mrenda një nate, po dhe zgjasë një proces shumë të gjatë. Dhe nuk besoj që kjo dhe të ketë ndë një
reflektim përse i përket marveshës prespës. Mund të them që mund vetëm të ndimone nga 8-10 tani të dalin 9-10 deputetët të përkrahin të rritet numri i mazhorancës që do të përkrahin marveshën e prespës. Safir të nderuar, edhe kështu erdhëm në fund të 60 minutave të debatit në argument, dhe krejt në fund të kisha dashur të të pyes zoti Veseli, a prit një debat konstruktiv me fillimin e fazës së dytë për ndryshimin, për propozim amendamentet? Po, nuk kam dilemë për shkak se kjo u dëshmua edhe në fazën e parë. Besoj që ju jeni dëshmitar më të mirë dhe publiku në përgjithësi se në Komisionin Kushtetues pati debat pikë së pari dhe deputetët e opozitës maqedonase të VMRO dhe PMNE-s morën pjesë në debatin që u organizua nga Komisioni Kushtetues dhe ka qenë mjaft konstruktiv dhe kanë prezentu argumentet e tyre përse i përket kësaj marrëveshje dhe besoj se debati sërish dhe tjetë konstruktiv edhe në fazën e ditë tani përse i përket projekte amendamenteve dhe propozime amendamenteve. Ashtu si që ka qenë në fazën e parë konstruktiv, besoj që dhe tjetë edhe në fazën e ditë konstruktiv dhe nuk kam dilema që ki proces dhe të përfundoj në mënyrën më të mirë të mundshme dhe dhe të mund të arrim të gjitha afatet që janë të përcaktuara me këtë marveshje me qëllim që të mund më pas të kalone në Greqi për shkak se parlamenti grek dhe duhet bëne ratifikimin e kësaj marveshje pasi ne të përfundojmë me ndryshimet kushtetuese. Besoj se ju e dini mjaft mirë se në maj fillon zgjedhjet për parlamentin evropian në Greqi dhe në gjithë të shtetet tjera të Unionit Evropian dhe të duhet ne këtë proces edhe ne, edhe parlamenti grek, deri në mars të kemi të rumbullaksuar me qëllim që mos të cenohet nga çfarë të qoftë zgjedhje që mund të bëhet në Greqi. Ne çdo mëngjes dhe misionet e ardhshme në debatin e argument, me siguri se do t'ja kushtojmë ndryshimeve kushtetuese, me të vetmin qëllim që qytetarët të jenë më në mënyrë më precize të njoftuar se çka konkretisht po ndryshon dhe nga është duke ecur Maqedonia. Zotri Veseli, Zotri Jusuf, ju falemderit që ishit në panelin e sotëm në argument. Falemderit, shpresojmë edhe ne të jemi pjesë e begatisë të tyre ndryshimeve me kontributin tonë. Falemderit. Shkuas të nderuar, ndoqët debatin e drejtë për drejtë në argument. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.